Zbulime shokuese të gjigantëve që nuk do ta besoni se ekzistojnë. Histori për gjigantët. Historitë për gjigantët kanë ekzistuar në historinë njerëzore në forma të ndryshme. Ndonjëherë të quajtur përbinsha, gjigantët mendohet jenë krijesa aq të mëdha sa toka dridhej kur ecnin. Shumë njerëz besojnë se këto histori për gjigantët janë thjesht përralla, ndërsa të tjerë besojnë se gjigantët ekzistonin në botën tonë fizike. Në këtë video do t'ju tregojmë 20 zbulimet më misterioze të gjigantëve. Gjigantët kinez. Në vitin 2017, arkeologët zbuluan mbetje skeletore të njerëzve jashtëzakonisht të gjatë në Shandong të Kinës. Besohet se këta gigantë mund të kenë jetuar në Kinë rreth 5000 vjet më parë. Kockat e ngjashme me njeriun ishin të mëdha dhe të forta, me lartësi deri në 1.9 metra. Së bashku me këto kocka, u gjetën edhe keramik dhe sende ndryshme prej nefriti. Ky zbulim arkeologjik ishte i mahnitshëm, sepse njerëzit në Kinë nuk dihet të jenë kaq të gjatë. Nëse Kina do të kishte gjigant, imagjinoni sa të gjatë do të kishin qenë njerëzit prehistorik nga vendet e tjera. Kafka alien në Peru. Një arkeolog i njohur peruan zbuloi atë që thuhet se janë mbetje të mumifikuara të një krijese aliene. Kjo krijesë kishte një kafkë në formë trekëndshi, pothuajse